Linda, mi mbrëma të gjithëve një herë. Në radhën e parë tani unë nga që jam në Skype normalisht nuk e kam shansin që të de. Je goxha i disavantazhuar. Aty me ju, por kam marrë disa shënime dhe nëse më lejoni është t'i them disa gjëra, pastaj do të kthehem pyetjes tuaj. Në radhën e parë, do të thënë kjo që unë ka 25 vjet jam në Turqi, çerek shekullit, edhe ose ja t'ja fillojmë me radhën, ka i çerek shekull dhe marrëdhëniet turko-shqiptare nuk mbaren fare as nga Erdogani, as nga Edi Rama, sepse që ku ka marrë të kemi pas fatë të Sinanën, Ilir Meten, Sali Berishën, tashme Edi Ramën, kryeministra, dhe unë kam qenë shumë herë pjesë e delegacionin, se si funksionën diplomacia dhe takimet e niveleve të larta në gradën e presidenta apo kryeministrave, pa ka shumë e di se kam punu për sa vite, dhe më thonë, në diplomaci, po ashtu edhe në Bruxelles kam punuar shumë vite dhe duhet të thënë kjo që nuk duhet harrojmë që të gjitha të fjalimet që janë mbajtur aty dhe nëse e shohim sidomos fjalimet e presidentit turk Erdogan, unë e njoh nga afër, e njoh edhe si person. Erdogani jo vetëm nga ekranet dhe ai i thot përmendesh, ai nuk lexon Erdogani normalisht, po aty ka lexuar të gjitha dhe kjo do të thotë që diplomatikisht që fjalime që do të folte Erdogani në prani në paramedjave me zotin Rama, po ashtu edhe për xhami, i kanë shku shteti shqiptar të paktën 2 ditë, 3 ditë përpara, sepse i është dhënë përkthyesave që të përkthehen, ata përkthyesat kanë qenë top sekret, jo e mos mundi se çfarë flitet për jashtë. E dyta, rishikimi i marrëdhënieve turko-shqiptare që i tha miku im Osmani, aman mos na bëni me hyn luftë me turqit tani, në radhë të parë, e kam me shaka, por do të them këtë që të gjitha këto, sidomos si them protokolli i shtetit turk, unë njoh nga afër, seriozisht domethënë, shumë herë, ndoshta me qindra herë kam qenë pjesë e delegacionit jo vetëm turko-shqiptare, por edhe disa shteteve të tjera të Bashkimit Evropian. Është shumë i saktë, është shumë. Do i bëjmë pyetje pra. Se njeh protokollin e shtetit turk, mund ta dimë ne shtetit turk ka kërkuar mos prezencën e krerëve të komitetit musliman? Kush e ka bërë protokollin Sokol? Po pra. Me gjithë informacionin që ke, dhe pse ky protokoll ka lënë jashtë kreun e KMSH-s dhe ato që tha Kreshniku në fillim, përfaqësuesit e institucioneve fetare. Ka shumë mundësi si mëftiu edhe zotria mos e di. Jo, ta dëgjoj. Normalisht unë nuk kisha pjesë të delegacionit dhe nuk e di, por më sa ka marrë informata nga burimet e mia. Ka marrë informata nga burimet, po Sokol. Duhet të thënë kjo që se me çfarë jam nuk e kuptova. Asun se dëgjova. Jo, jo, të tha që jem me atë, jem me Kemalin, të bëj Kemal. Jo, jo, nuk jam me Shqipërinë, po ashtu me Turqinë. Shumë mirë, shumë mirë. Shiko, me këtë histori... Jo, për politikë në Turqi, po flisim. Me këtë histori të atë dhe unë një fjali, nuk ka rëndësi si ndihesh ti si i pavarur, si të shojnë të tjerët. Jo, opozitarën në krahun politikë në Turqi, do në të thonim, të po diskutonim. Po, Sokol, ndjes... Po, tash me ka 4-5 vite që jam opozitarë në krahun politikë, dhe më thanë se përse politikë. Burimet për protokollin, çfarë të thonë? Po, edhe burimet për protokollin, kjo... Sokol, afrohet lutem pak të mikrofonin. Po mund të ka... Jo, ka mikrofonin që ka poshtë. Jo, jo, ne audio në dëgjojmë, nuk e dëgjon Sokolin? Afrohet pak mikrofonin, jo, dëgjohet, po që t'jetë me pak me i qartë. Po, është mjaftushëm i qartë. Një vizit, du të tënë, po e tema e fëdhe nga para që po ta marë, shenim. Kjo vizit, në mënyrën mistike, të më thënë mënyrën e teologjike, ka qenë një gjë shumë rëndësishme për një kom, edhe ka qenë, është plëtua vlera e tret e treshës shqiptare, katolike, muslimane, ortodokse, në ratë të parë, edhe du të falendroj këtë, nuk i kemi përbërë shkupu i gjë, në farë përse ka pasan edhe një gjësë për në Euronews, por kjo vizit ka qenë, a vjetë zërë? Po, po të gjëmë. Po, kjo vizit ka qenë një tranzit për Shqipërinë. Në fakt, është dashtë, është logaritur që këtë vit, nuk ka fundi vjeshtës, ndimër, dhe më fa nëse para 2025-ës, të vit të Erdogani në Tiranë. Por, të gjitha të gjënat për Shqipërinë, tona të opinionit turke dhe shqiptarë, ka ndryshuat totalisht pas takimit post për shqiptarë. Sokol, protokollin! Në një e gërë? Kushe ka bërë protokollin? Protokollin e ka po Kryeministria e Shqipërisë me Presidencën e Turqisë.
Edhe me një kontrol totalisht me... A kanë kërkuar, a kanë kërkuar mos prezencën e krevet komitet musliman për urim? Ka vënë kushtet Turqit, pa. Se bulodhën dhe kjo ba është... Qarë flitet të ndenë anga? Se në këtë mënyrë do lexojmë edhe mos prezencën në komunitetet e tjera? Po, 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 patjetër. Po, ja, ta dëgjojmë se folin, ta dëgjojmë në qofë se ka mundësi ti na japë një përgjigje. Da, ja, ja. Lutem sa kohë, lutem sa kohë, lutem. Të lutem, zënë frashëri. Kreshnik, lutem. Po, të gjitha përëndimet, gjitha përëndimet zyrtarë të gjithë presidentit, ministrave, qytetarë, që pikët e ka kërku hapë, të më thonë, që komiteti musliman të ndërojë kryetarin e saj, ndërojë të gjithë protokollin, protokollin, po më thua, po shkon, mund ta di Sokoli saktësisht këtë gjë. Po mundohet edhe ai të kuptojë nëpërmjet rreshtash. Domethënë, thua me këtë që ndikimi i Turqisë, i presidencës turke, i politikës turke, është i qartë përsa ko ata kanë kërkuar, s'kemi pse ne të duam ta shohim të shkruar të zezë mbi të bardhë. Po pa tjetër, këtë po konfirmon. Po për presidencën e komunitetet e tjera, vetëm në qovë se një dokument që ta shikoni. Kemi në i dhënë ndej nga protokolli turk? Jo, nuk kemi të dhënë, sepse këtë dhënë të djetë të zoti Rafa dhe jo të zoti Erdogan. Këtë me sinceritet, problemet e kemi në të Rafa. Bara dhe përgjegjësia, po, bara dhe përgjegjësia. Me të pjesëm dhe akord në të jo? Êshtë... Ska punë fare shtetë shqiptare të jam një, se kjo është shmëgurim vetë. Mbaroj e logikën e mendimit se vua të shkojnë në publicitetin e fundit. Do të bëjë komiteti musliman për... Po, e dyta, do të bëjë mbashkime me... Prit, ta dëgjojmë pak, lutem. Lutem, se edhe unë nuk ju ndërhyra fare, dhe më thonë një orë sa dhe ju lutem. Ke shumë të drejtë. Edhe nëse shofim, dhe thonë, fjalimet e Zotit Rama, po edhe të Erdoganit, në ratë partë, të dyja janë për konsum të mrenqën e Edi Ramës, edhe po të ashtu të Erdoganit, sepse unë jam totalisht i njohës do është edhe shumë i mirë i politikës turke dhe diplomacisë turke, dhe të them, e them krejt qartë si që tha dhe për parë Osmani, që Erdogani këtë e ka për të dukë, dhe më thonë që i po flasë. Dhe kjo retorikë nuk ishe se e lanë e vështirësi e diramë, sepse Erdogani të gjona... Kishin rënd akord, po e kuptoj, e kuptoj. Kishin rënd akord për të mbajtur se cili pozicionet... Nuk krijon asnjë problem diplomatik as për Shqipërinë as për kërkun. E treta, ne nuk kemi basan, nuk kemi shtet basan, nuk kemi vilajet osmanisë që tha zoti Frashëri, edhe sovraniteti ynë me këtë xhami nuk ashtu fare herë në radhë fare, nuk cenohet fare dhe nuk mund të cenohet sepse ai është fitore e komunitetit musliman shqiptar që ai nuk është themeluar në 93, por është themeluar në kohën e Zogut komuniteti musliman shqiptar. Edhe po me atë statusi e mëson pesadi unë ato e dinë edhe më mirë se une, edhe plus kësajt, bitë gjitha dhe më thamë, du të shofim gjitha të problemet diplomatike, ka qenë një inaugurim i shumë bonuar, edhe është një për të gjithë besimtarë dhe kulturën tonë shqiptare e kërkare, plus kësajt, diplomacia dhe më thamë, inaugurimin nga ana diplomatike politike ka qenë shumë keq dhe këtë fajt du të kërkojmë në Tiranë dhe jo në Ankara, mendoj unë edhe ka shumë herë që këtë e kam thënë sa herë, sepse mund të fajsojmë Erdoganin, po Erdoganin është ai Erdogan që është, armët nuk në e ka thënë ne për të në thënë gjami, a e në gjithë tjetër, dhe nëse i shofim të gjitha lajmet turke, të gjithë prononcime zyrtare dhe të gjitha institucionet turke, që në ka palati presidenciale dhe të këmisria për të jashme, duhet që përshkojmë për të bërë në nëshkrimet e sa bardhene me Shqipërinë dhe në këthim, të masan, pasi marrë takimë të zërtare në këthim, e të të inaugurojmë edhe gjatë në Namazja, që është në qendër të Tiranës. Qartë. E treta, të teme, e ka thonë edhe mjesë edhe shumë kur, Gjamia e a kanë pasë borgjë Turqit edhe në a kanë kjo borgjë, sepse si që dim të gjithë ata në studia, për edhe shumë ka njerës e saj bote, e dim që Gjamia është e bërë nga shqiptarët tonë, është e bërë që nga arkitekti, ingjineri, punojnësit, të gjithë kanë potore, më të punë nga 500 vjetë në akëtion borgjën, kurse me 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 po, për Gjami Blu të Stambolës, të mamë. Arkitek Sinani besoj, jo, kush është më përpara Sinani? Jo, është studenti i arkitek Sinanit,
Sedef, Sedef Kjar, Mehmet Aga, 1906-1909 ne ka fillu, 1916 ne ka bërë dhe pas të vitit ka vdekë. Po bra, po. Edhe ne kanë pas të përqë, edhe në gjithë vend në Samove kanë Arnaut Pasha, Arnaut Sadrazam, Arnaut. Në cilën ato, Gjami Amadjas apo ajo e Stambolit, kush është me bukra në ato të dyja? Dytë fundit që ka ndërtuar presidenti. Po seriosisht e ke zoti Frashri? Po si mund të gjykojmë ne nëse është e bukur diçka apo jo? Po ti themi kush është më bukur në këto? Kuli kuli shpjegoi diçka shumë të rëndësishme Jonida, që duhet ta vend theksin sot. Okej, e vëm theksin aty përpara sta për cilën. Na ka kthyer një bosh. Është shumë fine kjo. Është shumë e lezetshme, por të gjithë kohën, të gjithë ata që kanë folur për ndërtimin kanë thënë na ka sjell bordin. Sepse ka dhënë parët, po pikërisht. Pra nuk që ka borxh. Pra nuk që ka borxh. Mbase është borxh në mënyrë parë do drejtojmë borxhin simbolike. Tani shkojmë në publicitetin e fundit, marrim pak më shumë kohë se ç'kishim në dispozicion, që të sqarojmë nëse mund të sqarojmë të paktën të diskutojmë, të japim mendime të ndryshme edhe një sekond. Ermir, si do menaxhohet? A është e jona, a është e turqëve? Duke marr parasysh këtë që tha Kreshniku tani në fund, publicitet.